Sandegoe, Genzi Vala, Bert Pascia, Diarchisa, Orion Regi, Vecchi Morava, Uvecieri Neri, Astrid Koga, Non Vala, Vetabit, Musliman. Akuzohen se rekrutuan luftëtar shqiptar duke i dërguar për xhihad në Siri dhe si financues të terrorizmit, por nuk pranojnë të gjykohen me ligjet shqiptare dhe nga kafazi i hekurt i gjykatës së krimeve të rënda kërkojnë që procesi ndaj tyre të zhvillohet me ligjet e Allahut. Ka qenë kjo kërkesa e shqiptuar nga Fadil Mulosmani, teksa gjykatësja Liliana Baku kërkonte nga të pandehurit nëse kanë apo jo pretendime në lidhje me trupin gjykues apo duan të përfaqësohen me avokat. Të njëjtin qëndrim ka mbajtur dhe imami i veçpallur Gerti Pashaj, duke deklaruar se ai nuk e njeh gjykatën dhe kërkoi rikthimin në liri pasi sipas tij ai është rrëmbyer dhe sjell fortërisht në sall, ndërsa për Bujar Hysën, gjykata po luan të atë me ta. Është shoqëruar i pandehur i Gerti Pashaj. Është shoqëruar i pandehur i Bujar Hysa. Nuk është paraqitur i pandehur i Orion Regji. Gjykatësja Baku vendosi të shtyjë seancën për të martën e ardhshme, pasi u kërkua që të ishte i pranishëm i pandehur i Orion Reçi, i cili kërkon që të shpallet i palishëm për gjimi i prokurorisë të krimeve të rënda ndaj besimtarve. Astrid Tola, një nga nën të pandehurit në këtë proces, kërkoi t'i veçohej gjykimi, duke argumentuar se ai nuk ka lidhje me akuzat dhe është vetëm një besimtar i devotshëm, por gjykata refuzoi kërkesën duke lënë në fuqi akuzat. Në sallë nuk mungoi prania maksimale e familjarëve dhe të afërmve, teksa masat e sigurisë si dhe një seancë më parë ishin me forca speciale.